الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
यानी गुज़श्ता कल 20 फरवरी का दिन गुजरा है। Dje ishte 20 shkurt, जमात में dita që mban rëndësi të veçantë në Gjematin Musliman Ahmedia जिसमें हज़रत मसीह मौद në lidhje me profetësinë rreth birit të premtuar. अपने एक बेटे के पैदा होने की खबर दी थी, जो Në këtë profetësi, Mesihu i premtuar alayhis salam kishte और बहुत सी paralajmëruar हामिल për lindjen e një djali i cili do të ishte i dëlir, मैंने fisnik हज़रत मसीह मौद dhe i pajisur me mjaft veti të larta. हवाले से जिक्र किया था। Në gjuman e kaluar kisha folur rreth shenjave të Mesihut të premtuar alayhis salam dhe me që gjumaja sot me vjen me njëherë pas 20 shkurtit, इस वजह से andaj kam vendosur të diskutoj rreth kësaj profetësie इस्लाम ने të cilën Mesihu premtuar alayhis salam ka quajtur një shenje madhore. मोतरजीन के जवाब में आपने फरमाया Duke përgjigjur kundërshtarëve, ai shkruan: कि तुम एतराज तो करते हो, ndonse ju ngrini akuza, बशरी ताकतों से बाला është për te aftësisë njerëzore që dikush të bëjë një profetësi të tillë. और सिर्फ बेटा होने की पेशगोई नहीं की जाएगी, Këtu nuk parashikohet vetëm lindja e një djali, por të atij djali i cili do të jetë i pajisur me cilësi të rralla, që do të gëzojë një jetë të gjatë dhe do të lindë gjatë jetës së tij. कि अगर इस ऐलान को गहरी Pra gjatë jetës së Mesihut të premtuar alayhis salam. तो इसके निशान Nëse dikush studion këtë deklarat me imtësi dhe drejtësi, atëherë nuk i mbetet asnjë dyshim për ta pranuar si shenjë nga Zoti. कि अगर शक हो Nëse keni dyshime, तो इस किस्म की पेश atëherë nxirrni qoftë edhe një profetësi निशान पर मुश्तमिल që përmban një shenjë të tillë. Duhet të hapni syt se kjo nuk është një profetësi e zakonshme, por është një shenjë e jashtëzakonshme qiellore. कि ये सिर्फ पेशगोई ही नहीं Me që qëllimi i ardhjes së tij, pra të Mesihut të premtuar alayhis salam, ishte të provonte vërtetësinë e Islamit dhe madhështinë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam anë mban botës. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Andaj duke parashtruar këtë profeci dhe shenjë, ai nuk dëshiron të mëtojë se gjoja ajo mbështeste vërtetësinë e tij, por deklaron se Zoti i Madhërisëm ka shfaqur atë shenjë hyjnore në mbështetje të vërtetësisë dhe epërsisë së profetit ton të dashur dhe të dhemshur Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. हमारे नबी करीम रऊफ और रहीम मोहम्मद Ai सल्लल्लाहु अलैहि gjithashtu shkruan वसल्लम जाहिर करने के se kjo shenjë është më e madhe, më e përsosur dhe më e shkëlqyer se sa हकीकत ये të rinjallet dikush nga vdekja. जिंदा करने से Pra, të rikthehet dikush në jetë është akoma më e vogël përballë kësaj shenje. आपने वजाहत फरमाई कि मुर्दा Duke shtjelluar më shumë, नहीं है, ai एक रूह ai थोड़े अरसे के लिए, ai shton जैसा कि बाइबल में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ai shton se ringjallja është vetëm kaq se të ndahet shpirti përkohësisht nga trupi dhe të rikthehet. और किसी Siç tregon Bibla rreth Isait alayhis salam dhe profetëve të tjerë. तो इससे Megjithatë, ka mjaft kritika edhe për saktësinë e tyre. मगर यहाँ Edhe nëse i pranojmë ringjalljen e dikujt nga vdekja, kjo nuk i sjell dobi, बरकत nuk i sjell asnjë dobi botës, ndërsa këtu दावन करीम fal bekimeve të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, Zoti i Madhërisëm duke pranuar lutjen time ka premtuar që do të bekojë me një shpirt जिसकी që do të më bekojë me një shpirt të bekuar, तमाम përmes të cilit do të përhapen bekime të dukshme dhe të padukshme në të gjitha anët e botës. Ai vion duke thënë: और क्या हकीकत O njerëz, çfarë jam unë dhe çfarë është e vërtetë? वो दर हकीकत Çdo kush që më sulmon mua, जो नबी करीम pra ai thot: O njerëz, हमला करना चाहता है çfarë jam unë dhe çfarë është e vërteta? रखना चाहिए Çdo kush që më sulmon mua në të vërtetë tenton të sulmojë priyesin tim, profetin fisnik sallallahu alaihi wasallam. उस
उसकी आंखों पर por ai duhet të di se nuk mund të hedh ballë mbi diellin. हमारे नबी करीम Pra, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ai nuk mund të hedh ballë mbi diellin, përkundrazi ballë ta bien mbi kokën e tij, कम नहीं, i afulliq syt dhe surratin dhe poshtron dhe turpëron. क्या तुम फजर के करीब I nderi dhe madhështia të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam ऐसे ही तुम nuk do të paksohet nga armiqësia dhe urrëtia e tij. सदाकत को Madje Zoti do ta shfaq atë më qartë se kur. ताला तुम्हारे कीनों और बुखलों को दूर करे। इन एतराज करने वालों में Ai मुस्लिमों के साथ a mund ta ndaloni lindjen e diellit në agim? चैलेंज दिया और तुम भी फरमाइए। Po kështu aval mund të sillni dëm diellit të vërtetësisë së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Zoti ju largoft urrëtiet e armiqësitë tuaja. मार्च में Përmes kësaj thirrjeje, Mesih premtullah selam i drejtua atyre jo muslimanëve të cilët kishin ngritur akuza dhe kritika ndaj Islamit. Megjithatë, si rezultati i kësaj profecie në vitin 1889 lindi ai djalë i premtuar, i cili do të realizonte veprat madhore për vendosjen e përësisë së Islamit dhe për ngritjen e madhështisë së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, të cilat do të mbaheshin në mend deri në fund të botës. हमारे सामने आकर हमें इसकी अजमत और शौकत का ही पता लगे। Madje edhe të tjerët kanë vlerësuar këto arritje. Para sa të diskutojë gjerësisht arritjet e birit të premtuar alayhis salam, para sa të diskutojë gjerësisht arritjet e birit të premtuar, pra Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedit radhiyallahu ta'ala anhu mendoi se është në vend që të parashtrojë fjalët origjinale të profecisë, që të njohim rëndësinë, madhështinë dhe vlerën e saj. Mesih premtullah selam shkroi një njoftim më 20 shkurt 1886 me titullin Libri Siraj Munir, i bazuar në shenjat e Zotit të plotfuqishëm, dhe i cili u botua në gazetën Riyadh-i-Hind të Amritsarit më 1 mars 1886. 86 ईस्वी में जो मुताबिक 15 Në këtë njoftim shkruhe ndër këto 3 lloje profecish, të cilat do të shënohen hollësisht në këtë libër, profecia e parë lidhet personalisht me të nënshkruarin. Sot, më 20 shkurt 1886 ose 15 Xhamadil Awwal, sipas kalendarit hijri, shkruhen fjalët e Zotit në mënyrë të përmbledhur, ndërsa me imtësi do të botohen në libër, inshallah. आलाम ही अज़्ज़ा व जल Profecia e parë sipas shpalljes së Zotit të lartësuar, जो हर एक चीज पर Allahu mëshirëplot, fisnik, i lartësuar dhe i madhërisëm, i cili zotron fuqi për të bërë gjithçka që do ai, qoftë i lavdëruar dhe u lartësoft emri i tij. इसी के Mu drejtua përmes shpalljes dhe tha: मैंने तेरे तज़ unë të jap shenjen e mëshirës në përputhje me atë që më kërkove. Kështu që unë i dëgjova përgjërimet e tua dhe të pranova lutjet nëpërmjet mëshirës sime dhe bekova udhëtimin tënd të hoqjarpurit dhe të Ludianës për ty. Prandaj të jepet shenja e fuqisë, mëshirës dhe të afërsisë sime, të jepet shenja e mirësisë dhe të dashamirësisë dhe të dorëzohet qelsi i fitores dhe i triumfit. जिंदगी के खां हैं O fitues, जैसे निजात पावें paqja qoftë mbi ty. कब्रों Kështu tha Zoti, që ata të cilët kanë lakmi për jetën të lirohen nga kthetrat e vdekjes, मर्तबा dhe ata që janë të mbyllur në varr të dalin jashtë dhe që e përsia e Islamit dhe dinjiteti i fjalës së Zotit të shfaqet njerëzve dhe që vërtetësia të arrijë me të gjitha bekimet e saj dhe rrema të arratiset me të gjitha ligësitë e saj. मैं तेरे साथ हूँ Dhe që njerëzit të kuptojnë se unë jam i plot fuqishëm, और ता bëj जो खुदा के ashtu siç më pëlqen, dhe që ata të binden se unë jam me ty, और उसके dhe që ata të cilët nuk pranojnë qenjen e Zotit dhe mohojnë dhe kundërshtojnë Zotin, fenë e tij, librin e tij dhe të dërguarin e tij të shenjtë, मुजरिमों की राह profetin e zgjedhur Muhammed, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, एक वजी और të gjejnë një shenjë të qartë dhe që të dallohet rruga e fajtorëve. वो लड़का
तेरे ही तुखम से तेरी ही ज़ुर्रियत और नस्ल होगा। अल्लाह ताला ने यहाँ Prandaj gëzohu që do të jepet një djalë i pashëm dhe i qiltër. बल्कि Huzuri shton se Allah lartësuar फरमाया खूबसूरत Allah lartësuar hoqi çdo lloj dyshimi apo hamendje se djali nuk do të lind në brezin pasardhës, por do të jetë djali i tij, pra të Mesihut e Premtuar selam. कोई है दुनिया में लिखी हुई है Pra do ishte gjaku i tij. मानुएल Prandaj gëzohu që do të jepet një djalë i pashëm dhe i qiltër. है। बहरहाल Do të dhurohet një djalë i ri dhe i bukur. Ky djalë po vjen si musafir i yt. या Emrat e tij बशीर भी है janë edhe Emanuel dhe Bashir. Ati i është dhënë fruma e shenjtë dhe është i pastër nga çdo lloj ligësie. से आता है Ai është drita e Allahut. I bekuar është ai që vjen prej Perëndis. E shoqëron bekimi që vjen me të. दुनिया में आए Madhështia, fisnikëria dhe pasuria do të karakterizojnë atë. पाक करेगा Ai do të vijë në këtë botë dhe do të shërojë sëmundje shumë njerëzve përmes cilësive të tij, të Mesihut dhe bekimeve të Shpirtit të Shenjtë. और दिल का हलीम Ai është fjala e Zotit. ज़ाहिरी और बातनी से पूरा Ai është fjala e Zotit sepse mëshira dhe nderi i Zotit e kanë pajisur me fjalën e madhështisë. Ai do të jetë jashtëzakonisht i zgjuar dhe mirë kuptues dhe i butë nga zemra. मजहर Ai do të begatohet me dituri të dukshme dhe shpirtërore. Ai do të kthej 3 në 4. जिसका नजूर Kuptimi i këtij nuk është i qartë. और जलाले इलाही Është e hënë, मुजिब होगा। është e hëna e bekuar, खुदा ने अपने djali kënaqësia e zemrës, मनसूख किया shumë i lartë, उसमें अपनी fisnik, लेंगे manifestimi të parit dhe të fundit, manifestimi i së vërtetës dhe të lartit, sikur vetë Zoti ka zbritur në tokë. शोहरत पाए Ardhja e tij është shumë e bekuar dhe do të jetë burimi i manifestimit të madhështisë hyjnore. Vini re, vjen një dritë të cilën Zoti i ka lyer me aromën e pëlqimit të tij. Ne do të mbushim atë me frymën tonë dhe ai do të qëndrojë në hijen e Zotit. होना था Ai do të rritet shpejt dhe do të bëhet mjeti i lirimit të atyre që janë në sklavëri. Fama e tij të arrijë deri në skajet e botës dhe kombet do të gjejnë bekimin përmes tij. Atëherë ai të ngrihet te vendi i tij në qiell. दुनिया से रुखसत हुआ Kjo është një çështje e dekretuar. Pra njoftim 20 shkurt 1886 में जाकर देखें që është gjendet në Majmua Ishtiharat, pra në mbledhjen e njoftimeve, vëllimi i parë, faqja 100. का जायजा लिया जाए Pra, siç kam thënë më parë, se këto ishin ato cilësi dhe atribute të cilat duhet të zotronte ky djalë. किसी खुतबे E pastaj kur lindi ky djalë, e gjithë bota dëshmoi se si ai vazhdoi të shërbente për 52 vjet në krye të kalifatit me vetit të tij pa kundëshoqe. जमात में इस हवाले Po të qurtojmë jetën e Hazret Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedit radhiyallahu ta'ala anhu, do të na duheshin libra të tërë për ta mbuluar atë. अपने Nuk mjafton një fjalim apo një hutbe për të trajtuar gjithë jetën dhe arritjet e tij. Në xhamat çdo vit organizohen në mbledhje më 20 shkurt në lidhje me këtë profeci dhe përmbushjen e saj, इरादे भी dhe oratorët dhe dietarët sipas njohurisë dhe intelektit të tyre कि हज़रत मुस्लिम आओ hedhin dritë mbi jetën e tij. पेशगोई का Edhe unë kam prekur disa herë këtë temë. या हर एक को समझ आ गई Hazrat Kalifi III rahimahullah taala dhe Kalifi IV rahimahullah taala gjithashtu kanë folur rreth këtyre temave. जिंदगी की पेश करूंगा Megjithatë, nuk mund të themi se jeta e kalifit të dytë radhiyallahu taala anhu apo të gjitha aspektet e kësaj profecie janë trajtuar apo janë perceptuar nga të gjithë. ये भी कि अपनों को और गैरों को आपके Edhe unë dëshiroj të parashtroj disa çështje lidhur me këtë profeci dhe jetën e Muslim Maudit radhiyallahu taala anhu, pra të reformatorit të premtuar. का Këto çështje lidhen jo vetëm रिकॉर्डिंग का तो बकायदा me temën e profecisë, por edhe me mbresat që njohuria dhe intelekti i tij la jo vetëm tek antarët e xhamatit, por edhe tek ata që ishin jashtë xhamatit. Fillimisht dua ta paraqes një analizë të shkurtër të librave, तारीर का मजमू fjalimeve dhe ligjëratave të kalifit të dytë radhiyallahu taala anhu. से
Aso kohë nuk ekziston të ndonjë sistem कर रही है। të mirëfillt regjistrimi, andaj disa prej fjalimeve të tij janë ruajtur plotësisht, ndërsa disa të tjerë jo. Ishin kopjuesit që i shkruanin njëkohësisht dhe disa herë nuk arrinin dot ta ndiqnin atë, pra të ruanin fjalët e tij. फाउंडेशन की स्कीम है, अंदाजा है उनका कि Fondacioni Fadli Umar po boton të gjitha veprat e tij, si libra, fjalime dhe ligjërata në titullin Anwarul Ulum, domethënë rrezet e dijes. तकारी Deri tani janë botuar 24 vëllime, të cilat përfshin 633 ligjërata, 25 से fjalime dhe libra. 24 Sipas projektit të fondacionit do të botohen gjithsej 32 vëllime. छपी नहीं, उनमें से Kështu që numri përfundimtar i ligjëratave arrin pothuaj 800, ndërsa fjalimet dhe librat janë afërsisht 850. इसी तरह 24 vëllime janë botuar deri tani, ndërsa nga 25 deri në 29 janë gati për botim. Këto përfshin 163 libra, ligjërata dhe fjalime, kështu që në fund do të mbeten vetëm 3 vëllime të tjera për të botuar. कुल 28 जिल्दें शाया हो चुकी Dhe numri i përgjithshëm i librave, fjalimeve dhe ligjëratave arrin 800. 1948 से 1900 Sipas listës që kam në dispozicion, fjalimet e xumas, जिल्द में शाया होंगे। të bajrameve apo të mbajtura në ceremonitë e nikahut janë 2706. हल्का सा खाका है आप, Më falni, janë 2076. और अगर हर Fjalimet e mbajtura deri në vitin 1948 janë botuar në titullin Khutbate Mahmud në 28 vëllime me 1602 fjalime, ndërsa ato pas vitit 1948 deri në vitin 1959 do të dalin së shpejti në vëllimet 29 deri në 39 me afro 500 fjalime të tjera. एक पहलू को लेके Kjo është një analizë e përmbledhur. से पुर किया जाए, Nëse u hedhim vështrim veprave të tij intelektuale किसको बयान dhe të lexojmë të gjitha fjalimet dhe ligjëratat e tij, ato na shfaqen si perla të çmuara të diturisë dhe njohurisë, sikurse janë burime të pashtershme të dijes. जो खुद इतनी Kalifi i tretë radhiyallahu rahimahullah alay उसने भी गौर से një herë duke analizuar një aspekt të personalitetit të tij, pra që përmende edhe në profeci, se ai do të përsoset me dije të dukshme dhe të padukshme, शाया करते था, kishte shprehur se vetëm kjo fjali mban bot kuptime dhe studime ashta gjëra, saqë nuk mund të përfundojë. फरमाते हैं कि मेरा ख्याल है कि हुजूर ने सिर्फ कुरान करीम की तफसीर Në lidhje me këtë, ai ishte shprehur se interpretimi i Kuranit famlar me titullin Tafsir e Kabir, छपी हुई pra është interpretimi i Kuranit famlar nga kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu, thot, इसके अलावा सूरत pra kalifi i tretë thot se interpretimi i Kuranit famlar me titullin Tafsir e Kabir është në vetvete një interpretim mahnitës. Çdo person që të ketë studiuar qoftë edhe një pjesë të tij, duhet të arrijë me dojmos në këtë përfundim se nëse dikush nga robërit e Zotit të realizonte dhe të botonte vetëm këtë pjesë të interpretimit të Kuranit, को जायजा था उसके मुताबिक है। तफसीर atëherë ky kontributi i tij do të mjaftonte për t'i siguruar atij vlerësimin dhe nderimin më të madh të asaj kohe. फिर सूरह यूनुस से सूरह अनकबूत तक Por nuk janë vetëm këto. Ai shkroi mjaft libra rreth bot kuptimit të Kuranit. Një herë kalifi i tretë rahimahullah alay kishte thënë se kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu नवा से kishte shkruar më shumë se 8 apo 10.000 faqe mbi interpretimin e Kuranit. Vetëm 10 vëllimet e Tafsir e Kabirit, pra të interpretimit të Kuranit, përbëjnë pothuajse 6.000 faqe dhe përveç këtyre janë shënimet rreth sureve apo apo shpjegimet të ajeteve që ai trajtoi në raste të ndryshme gjatë fjalimeve apo gjatë librave të tij, gjatë shkrimit të librave. Sipas analizës së kalifit të tretë rahimahullah alay, ai kishte shkruar më shumë se 10 libra dhe artikuje rreth prozës. फिर कलाम Tafsir e Kabir, pra interpretimi i Kuranit, përbëhet nga 10 vëllime. Ato mbajnë interpretimin e sures Al-Fatiha, इस्लामी अकायद Al-Bakare,
pastaj nga surja Yunus deri tek El Enkabuti, do me thënë nga surja e 10 deri në 29, pastaj nga surja An-Naba deri në surën An-Nas. Pra janë gjithsej 59 sure të cilëve u është bërë interpretimi. Dhe ky interpretim shtrihet në më shumë se 6.000 faqe, madje edhe ato me një shkrim shumë të vogël, po të ribotohen ato sipas standardeve të sotme, do të jenë më shumë se 10 apo 12.000 faqe. Megjithatë, ribotimi i tij është në vazhdim dhe së shpejti do të dalë nga shtypi. Pra, në këtë mënyrë, atij i mungojnë 55 sure, të cilat nuk janë shpjeguar, pra prej 114 sure që gjenden në Kur'an. Ka 10 libra rreth prozës. Ai shkroi 31 libra rreth çështjeve shpirtërore, morale dhe të besimit islam. Hartoi 13 vepra rreth jetëshkrimit apo biografisë. Përpiloi 4 punime rreth historisë. 3 libra trajtojnë problemet e jurisprudencës islame. Para ndarjes së Indis, ai shkroi 25 vepra e artikuje që merreshin me çështje politike. Ndërsa pas ndarjes së Indis dhe formimit të shtetit pakistanez, ai shkroi 9 libra dhe shkrime për tematikën politike. 15 librat dhe shkrimet e tij trajtojnë çështjen e Kashmirit. Përpos kësaj, më shumë se 100 libra apo shkrime shtjellojnë çështje të veçanta të Ahmediatit apo të lëvizjeve të tjera. Pra, përveç kësaj janë edhe mjaft shkrime të tjera që trajtojnë tema të tjera dhe kështu ky numër arrin deri në 800. Kalifi i tretë rahimullahu alaihi ishte shprehur se nëse analizojmë vetëm thënien, ai do të begatohet me dituri të dukshme dhe shpirtërore. Atëherë në veprat e tij kolosale rezultohen edhe dituri të dukshme si dhe të padukshme. Madje çdo kush që lexoi librin apo shkrimin e tij u shpreh se ajo çështje nuk mund ta shpjegohej më mirë se ai. Ai kur mori udhëheqje politike, atëherë i dha popullit këshilla aq dinjitoze dhe largpamse, saqë edhe kundërshtari lavdroi aftësinë e tij të jashtëzakonshme udhëheqëse. Pra, ky aspekt i jetës së tij kërkon një studim më të gjerë dhe nuk mund të arrijmë as edhe 1% të tij. Me fjalë të kalifit të tretë rahimullahu alaihi, vetëm Tafsiri Kabir është i mjaftueshëm për të provuar nivelin e tij të jashtëzakonshëm. Sigurisht këto tafsire parashtruan një metodologji të re për të zbuluar botë kuptime dhe tematika të thella të Kuranit famlar. Dhe kështu do të shfaqen meritat e kalifit të dytë radhiyallahu ta'ala anhu. Do të paraqes përshtypjet e disa prej intelektualëve. Niaz Fatehpuri në një letër drejtuar kalifit të dytë radhiyallahu ta'ala anhu shkruan: Vëllimi i tretë i Tafsirit Kabirit gjendet para meje dhe unë e shoh me admirim dhe vlerësim të veçantë. Nuk ka asnjë dyshim se keni krijuar një këndvështrim plotësisht të ri për studimin e Kuranit. Dhe ky interpretim sjell një zhanër të ri të llojit të tij, i cili shkrin mrekullisht logjikën dhe teorinë. Thellësia e njohurisë së tij, shtrirja e gjerë e botkuptimit, intelekti dhe mendimi i jashtëzakonshëm, metoda e shkëlqyer e argumentimit shfaqen nga çdo fjalë. Unë brengose me keqardhje se deri tani isha i panjohur nga këto. Sikur të kisha studiuar të gjitha vëllimet e tij. Dije gjatë studimit të sures Hud, mu kënaq shpirti duke mësuar mendimet tuaja rreth Lutit alayhis salam. Madje jam shtyr natyrshëm dhe në mënyrë të pavetdijshme për të shkruar se mënyra si ju keni shpjeguar pjesën haula i banati, domethënë këto janë bitë mia, që është
चश्मदीद वाकया बयान करते हैं कि Pra këto janë vajzat e mia që është krejtësisht ndryshe nga komentuesit e tjerë, nuk gjej fjalë për të lavdruar atë. Zoti ju ruajt. Pastaj po ky dietar, pra Niaz Fatehpuri, në një letërkëmbim tjetër shkruan: Tafsiri Kabirin e kam pasur gjatë gjithë kohës objektin e studimit tim dhe e kam shfletuar vazhdimisht në darkë. पढ़कर इतने मुतासर हुए Si i kam gjetur është një çështje që do përgjigje të detajuar. को भी तफसीर की बात Megjithatë, shkurt mund të them, और एक दिन कई शयूख को बुला shkurt mund të kuptoni se sipas meje kjo është tafsiri i parë në gjuhën urdu, फारसी तफसीरों में ऐसी i cili në përgjithësi arrin të qetësojë mendjen njerëzore. अरबी तफसीरों के मुतालिक क्या ख्याल है? Nuk ka asnjë dyshim se instituti juaj përmes këtij tafsiri पटना में सारी अरबी तफसीरें i kanë bërë një shërbim të madh islamit. Ky shërbim është aq i madh saqë as kundërshtarët tuaj nuk mund ta mohojnë. प्रोफेसर साहब ने कदीम Zotri Akhtar Urenvi, kryetari i departamentit të gjuhës urdu në Universitetin e Patnas në Indi, duke rrëfyer ngjarjen rreth profesorit Abdul Manan, ish kryetar i departamentit të persishtes në këtë universitet, thot मुख्तसर मकतूब unë njëra pas tjetrës के बाद एक मुफस्सल मजमून भी vëllimet e tafsiri Kabirit të kalifit e dyut radhiyallahu ta'ala anhu i dhash profesor Abdul Mananit, ish kryetari i departamentit të gjuhës perse në Universitetin e Patnas dhe dekani aktual i kolegjit të Patnas. Ai mori aq shumë përshtypje duke lexuar ato saqë u dha disa prej tyre shejkëve të medreses arabe Shamsul Huda që t'i lexonin. Dhe një ditë i ftoi pra këta dietar që të diskutonin rreth tyre. Një sheik pohoi se nuk ka asnjë tafsir në gjuhën perse që të krahasohet me të. Profesor Abdul Manani i pyeti: "Po çfarë mendimi keni rreth tafsireve në gjuhën arabe?" Sheikët nuk ju përgjigjen. E pastaj njëri prej tyre tha se të gjitha tafsiret në gjuhën arabe nuk mund të gjenden në Patna. मैंने तफसीर Një vlerësim मुताला शुरू किया apo gjykim i drejtë mund të jepet vetëm pas studimit të gjitha tafsireve nga Egjipti apo Siria. तो मुझे इस तफसीर में Profesori ये अहमदी नहीं थे i pyeti rreth tafsireve të vjetra në gjuhën arabe dhe tha, nuk ka asnjë tafsir i cili mund të qëndrojë përballë tafsirit të Mirza Mahmudit. Jo mund të porositni edhe interpretimet bashkohore e pastaj mund të ulemi sërish për të diskutuar rreth tyre. Ata dietar të gjuhës arabe e perse mbeten me gojë hapur. यहाँ खतरात की परवाह भी किसी को नहीं थी Avokat Syed Jafar Hussain dërgoi një shkrim të gjerë në gazetën Sidke Jadid, kundër të tjerët ai shkroi: इस हालत में गुजर गए Kur përpjekjet e mia për të arritur shtetin islamik më quan në burg, atëherë në ditën e tretë më dorëzuan arsyet e ndalimit tim në shkrim. ईदे में मुस्तहकम हो Aty shënoheshin fragmentet e fjalimeve të mia, pra të legjëratave të mia, të mbajtura gjatë 3-4 viteve të fundit. Isha akuzuar se kam kurdisur plane për të përmbysur shtetin indian dhe kam tentuar që të zëvendësoj atë me qeverinë islame. कैदियों की पूरी खतो किताबत उनके इल्म Unë isha i çuditur se ku qen kam unë उनके दस्तखत dhe ku qëndron një akuzë aq e rëndë. Por dalë nga dalë kuptova se çdo kush do ta nxirrte po atë mesazh dhe atë kuptim nga fjalimet e mia. ज्ञान को लिखे हुए मेरे Unë ju kam treguar se qesh një udhëtar i humbur, खुद इत्तेहादुल i cili e dinte mirë destinacionin, por ama nuk ishte i njohur me rrugën. ये इंडिया के Qoftë organizata e Bashkimit të Muslimanëve apo ndonjë grupim tjetër, të gjithë janë në të njëjtën gjendje. के सारे ही कैदी मुझसे बड़ी Ditën tjetër fillova të studioja tafsiri Kabirin, të cilin ja kishte dhuruar një shok, तंजीम थी उसकी वजह से të cilin më kishte dhuruar një shok dhe ai e kisha marrë me vete në burg. मेरे खतूत Duke lexuar atë, zbulova një islam plot gjallëri. खत का ध्यान से Aty gjeta fjalime, आना जरूरी था aty gjeta gjithçka që kisha kërkuar deri tani. जेल में बड़ी गड़बड़ हुई राज बाकी न रह सका
Duke lexuar tafsir e Kabirin, unë njoha për herë të parë me Kur'anin famlart. Nuk është e lehtë të lësh bot kuptimin tënd dhe të hysh në një xhamat të cilin dietarët muslimanë kanë kthyer në një lugat, pra në një fantazëm. Por pas shfaqjes së të vërtetës, kush do t'ju trembe rreziqeve? Megjithatë, duke rënë në sejdë u angazhova në lutje se o Zot, udhëhiqmë në rrugën e drejtë. Kaluan disa muaj në këtë gjendje. Ju them sinqerisht se vendi i sejdës sime njome me lotët. Jam i bindur se lutjet e mia u pranuan, sepse bindja ime për vërtetësinë e Ahmediatit u konsolidua akoma më shumë. Pastaj shkrova Mirza Wasim Ahmedit në Kadian se dua të antarësohem në xhamatin musliman Ahmedia. Periudhën më të madhe të dënimit kalova në burgun e Skënderabadit. Shefi i burgut ishte një musliman me njohuri mjaft të thellë për çështjet fetare. Policia kontrollon gjithë letërkëmbimin e të burgosurve, sepse vetëm pas verifikimit dhe nënshkrimit të tyre niseshin letrat e të dënuarve. Ndonse kjo nuk është e pëlqyeshme, por për shkak të mungesës së guximit, unë u përpoqa që letrat e mia për në Kadian të mos binin në sy të rojave të burgut. Organizata e Bashkimit të Muslimanëve gëzon simpatin dhe mbështetjen e gjerë në Hyderabad. Stafi i burgut, madje të gjithë të burgosurit silleshin me mua me shumë dashamirësi dhe respekt, meqë askush nuk kishte drejt të më takonte mua përveç rojave të burgut, andaj letrat e mia për në Kadian dërgoheshin në post pa dijenin e oficerëve. Por kur vinin përgjigje nga Kadiani, ishte e pamundur që shefi i burgut të mos kontrollonte atë. Kur mbërriti formulari i ndërsimit në xhamat nga Kadiani, na nxori shumë të lashe. Sekreti tashmë u zbulua. Shefi i burgut erdhi për të më takuar dhe kishte formularin e antarësimit në dorë. Më tha se me shumë dashamirësi se çfarë po bëni ju? Lërini këtë tefsir të Kuranit. Unë do t'ju sjell tefsirin e Maulana Abdul Kalam Azadit, si dhe të Maulana Modudit. Inshallah do të ndryshojnë mendimet tuaja. Kështu që ai më soli të tefsire që realisht ishin përkthime me pak shpjegime. Para se të dërgoja formularin e antarësimit, unë i studiova të dyja tefsiret. Nxënësi i tefsirit të Kabirit sigurisht fiton aftësinë për të krahasuar tefsiret të tjera dhe t'i kritikoj ato. Unë i thash shefit të burgut se në këto dy tefsire këtu përkthimi është i paqartë. Në këto vende ai është i pasakt, ndërsa në këto vende është i mangët. Unë arrita të bëja këtë sepse tefsiri i Kabiri kishte edhe fjalorin e Kuranit. La yamassu illa al-mutahharun, pra vetëm të pastrit mund të rrokin esencën e Kuranit. Unë kam rrëfyer këtë detaj vetëm me qëllim që të sqarohet në lidhje me ndonjë kritikë të mundshme se pse vonova në antarësim. Unë kam studiuar edhe tefsire të tjera e pastaj pash tefsirin e Kabirin, bëra një krahasim midis tyre dhe kuptova gjithçka. Pastaj kur dërgova formularin e antarësimit, u angazhova në lutje se vallë au pranua beti im apo jo. Dyshimi im ishte i drejtë. Para se të pranohej beti im, i nderuar kalifi më porositi se një musliman hamedian ka për detyrë që të nënshtrohet shtetit të tij dhe të veprojë në përputhje me ligjin e atij shteti. Unë si përgjigje i shkrova se tefsiri i Kuranit nga huzuri më kanë ngulitur thellë këto çështje në mendjen time. Pas disa ditësh unë njoftova se kalifi kishte pranuar betin tim. Me ta marrë vesh lajmin se mu ishte pranuar beti, unë rash në sejdë. Unë kisha lexuar në tefsir e Kabirin se kalifi, i cili do të jetë edhe reformatori i premtuar, do të lirojë të burgosurit. Unë i kërkova kalifit që të lutej për lirimin tim nga burgu. Ai u lut se Allahu ju mundsoft lirimin. Kishin kaluar pak ditë që më liruan nga burgu. Unë jam shembull i gjallë i profetësisë rreth birit e premtuar, ku shkruhet se ai do të sjellë liri të burgosurve. Janë edhe disa intelektual perëndimor, amerikan apo evropian, të cilët kanë vlerësuar figurën e tij. A.J. Arbery është një orientalist britanik dhe studiues i njohur i arabishtes, persishtes dhe shkencës islame. Ai shkruan:
Ky përkthimi I ri dhe interpretimi I Kuranit famlart është një arritje e rëndësishme. Pra, ai po komenton rreth bortimit në gjuhën angleze në 5 vëllime. Vëllimi aktual është ndalesa e parë I këtij rrugtimi. Kanë kaluar pothuaj 15 vjet kur dietarët studiues të xhamatit Ahmedia në Kadian hodhën themelin e kësaj pune, e cila vijoi suksesshëm në udhëheqjen inkrajuese të Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedit radhiyallahu anhu. Ishte një punë me përmasa gjigante. Pra të botohet teksti I Kuranit me një përkthim dinjitos në anglisht dhe përkthimi I çdo ajeti të shoqërohej me shpjegimin përkatës. Vëllimi I parë që kemi në dorë përbëhet nga 9 sure të Kuranit. Në fillim kanë një parathënie të gjatë shkruar vetë nga Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedi radhiyallahu anhu. Kalifi në këtë hyrje sqaron se të gjitha shpjegimet përfaqësojnë ato interpretime që themeluesi I Xhamatit Musliman Ahmedia ka parashtruar në libra dhe fjalimet e tij, apo të paraqitur nga kalifi I parë, apo vetë nga shkencësia e tij kalifi I dytë. Ne mund të themi me plot bindje se ky përkthim dhe interpretim shprehin denjësisht botkuptimin e Kuranit sipas Xhamatit Musliman Ahmedia. Nga Siria, doktor Anesi, një intelektual arab, shprehet se në kërkim të vërtetësisë e diturisë unë kisha lexuar librat dhe tafsiret e një numrit të konsiderueshëm dietarësh, siç janë Sultan al-Arifin, Mehyuddin ibn Arabi dhe Muhammad bin Ali al-Hatimi at-Tai e të tjerë. Por ëndjen, shijen dhe kënaqësinë që përfitova në tafsirin e Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedit nuk e shijova asgjë. Unë digjesha nga dëshira për të gjetur shpjegimin e ëndrave dhe vizioneve që përjeton të shpirti im, kur lexova tafsirin e Kabirin në portalin e xhamatit, pra në website-in e xhamatit, dhe zbulova dritën, vërtetësinë dhe sinqeritetin e Ahmediatit, të cilat më bën për veten. Zotri Xhemal nga Maroku, I cili kishte një letërkëmbim të gjatë me kalifin e 4 rahimahullahu alej, shkruan se gjatë këtij letërkëmbimi xhamati më dërgoi si dhurat vëllimin e parë të tafsirit Kabirit, pra në gjuhën arabe. Kur studiova atë dhe e krahasova me interpretime të tjera, mësova se kishin dallim si dita me natë. Nëse këtu paraqitej miniera e njohurive dhe urtësive shpirtërore dhe përmbledhja e esencës së ligjit hyjnor, interpretimet të tjera kënaqeshin vetëm me lavozh. Mësimi I këtij tafsiri më paraqiti një imazh aq magjepses dhe të bukur të Islamit, I cili hyri thellë në shpirtin tim. Përveç këtyre thënieve, edhe përshtypjet intelektualëve rreth fjalimeve të tyre janë gjithashtu dëshmi për njohurinë e tij të thellë. Kalifi I dytë radhiyallahu anhu, pas kërkesës së lëvizjes letrare të Punjabit, drejtuesit e së cilës ishin lidhur me Universitetin e Punjabit, pranoi të mbante 2 fjalime në Lahore. Referati I parë rreth temës arabishtja në arenën e gjuhëve botërore më 31 maj 1934 në hallin YMCA në Mall Road, Lahore. Ky seminar u zhvillua në drejtimin e doktor Bereket Ali Qureshit, dekani I Kolegjit Islamik. Referati I zgjati për 90 minuta dhe audienca e ndoqi me vëmendje dhe interes deri në fund. Në fund, I nderuar dekani, pasi që shprehu falënderimet e tij, u bëri thirrje pjesëmarrësve që të përfitojnë prej këtij referati dhe shpresoi që të zhvilloheshin takime të tilla edhe në të ardhmen. Në audiencë gjendeshin intelektualët e çdo shkolle mendimi apo ideologjie. Lala Kamar Sen, ish gjykatës së lartë I Kashmirit dhe pasardhësi I Lala Bhim Senit, ishte gjithashtu I pranishëm në këtë eveniment. Pas dëgjimit me vëmendje të këtij referati shkencor, mbajti një fjalim të shkurtër falënderimin në gjuhën angleze. Ai tha: "Si jam shumë I kënaqur që dëgjova një referat të jashtëzakonshëm e mjaft interesant në lidhje me rëndësinë dhe epërsinë e gjuhës arabe. Kur erdha këtu për të dëgjuar këtë kumtim, kujtova se ai do të mbahej në mënyrë arkaike, siç bëjnë të vjetrit tan. Pra, si legjerojnë ata? Është e famshme se dikush e pyeti në arab shkakun se pse gjuha arabe është më e arrirë ndër gjuhët e tjera. Ai u përgjigj se 3 janë arsyet që japin e përsi gjuhës arabe. E para sepse jam arab.
Së dyuti sepse është gjuha në të cilën zbriti Kurani famlart. इस्लाम का एक Së treti sepse banorët e xhenetit do të komunikojnë në gjuhën arabe. E tillë ishte përshtypja ime para se të vija këtu. का मुझे भी फख्र हासिल हुआ। Por ये लेक्चर भी आपके दूसरे लेक्चरों की तरह जो मुझे सुनने का इत्तेफाक referati i mbajtur shquhet për nivelin e tij intelektual dhe filozofik. Unë e siguroj Mirza Sahibin se kam dëgjuar çdo fjalë të tij me përqendrim dhe vëmendjen time të plot dhe u kënaqa pa mas. Kam shpresoj se gjurmat e këtij kumtimi do të mbeten gjatë në kujtesën time. कदर की निगाह से Sayyid Abdul Qadir, zëvendës, dekan dhe shefi i departamentit të historisë në Kolegjin Islamik në Lahore, आपकी तकसीम की जरूरत botoi një shkrim, një artikull në gazetën Sunrise Lahore në titullin Islami dhe Socializmi apo Komunizmi. माउद रज़ियल्लाहु ने Ai shkroi: बड़ा आलम pata nder të dëgjoja legjratën e Mirza Bashiruddin Mahmud radhiyallahu ta'ala anhu, इंग्लिश में तर्जुमा भी udhëheqës i xhamatit Musliman Ahmedia, हम भी हैं कोई पढ़ने ashtu si kundër legjratat të tjera të mbajtur prej tij, të cilat kam pasur mundësi të dëgjoj, ngjallin ndriçim në përsëritjet intelektuale. रामचंद Mirza Sahibi gëzon aftësi të rralla dhe zotron imtësisht çdo aspekt të kësaj çështjeje. Andaj pikpamjet tuaja janë të denje për të vlerësuar me interesim të veçantë. कि मुझे ऐसी कीमती Ky libër duhet promovuar edhe në botën e jashtme. Në përgjithësi, njerëzit kujtojnë se ishte Maulana Maududi, pra thot Huzuri, që njerëzit kujtojnë se ishte Maulana Maududi, i cili për herë të parë kishte paraqitur sistemin financiar të Islamit. E vërteta është se kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu shumë vjet përpara kishte mbajtur një fjalim të jashtëzakonshëm shkencor rreth kësaj teme. का ही ख्याल Dhe tashmë është botuar në një libër, madje libri është përkthyer edhe në anglisht. Muslimanët ahmedian që dinë anglisht, jo vetëm që duhet ta lexojnë, por edhe tu adhurojnë intelektualëve që kanë interes në sociologji. बहुत खुशी है मैं मुस्लिम गैर मुस्लिम दोस्तों से कहूँ Lala Ramchand Mechenda në fjalën e tij përshëndetëse u shpreh se jam me fat të dëgjova një referat aq të pasur. इमाम जमात है Jam i lumtur se xhamati Ahmedia po përparon vrullshëm. उन्होंने अपनी Në këtë kumtim që ju sapo keni dëgjuar, kalifi ka paraqitur disa çështje mjaft të rëndësishme dhe plotësisht të panjohura deri më tani. Unë personalisht kam fituar shumë nga ky referat. Unë kisha gabim se mendoja që parimet dhe ligjet e Islamit të mbrojnë vetëm të drejtat e besimtarëve musliman dhe nuk mendojnë as pak për jo muslimanët, ndërsa sot përmes fjalës sekretarit të Xhamatit Musliman Ahmedia mësova se Islami paraqet parimin e barazisë për mbar njerëzimin. Dhe kjo më ka kënaqur shpamas. Unë u drejtohem miqve të mi, jo musliman, se çfarë ju pengon tani për të nderuar Islamin. मैंने बताया है Unë u shpreh mirënjohje dhe falënderim kryetarit të Xhamatit Musliman Ahmedia, i cili përmes fjalës së tij na ofroi njohuri mjaft të pasur. और हम इल्म इरफान अपना बढ़ाने Pra, kjo është shfaqja e vetëm njërit prej tipareve të tij të përmendura në profecinë e Mesuhut të Premtull Selam, ku përshkruhe se ai do të pajiset me njohuri të dukshme dhe të padukshme. साहिबजादे का है Allah në mundsof të lexojmë këtë thesar të pasur dije dhe njohurie. Allah në mundsof që të përfitojmë prej tyre dhe të shtojmë njohurinë dhe diturinë tonë. और जो बिहार की रहने वाली थी Sot pas namazit unë do të udhëheq edhe një gjenaze të njërit prej djemve të kalifit të dyut radhiyallahu ta'ala anhu, आर्ट इंस्टीट्यूट ऑफ कॉम में i cili erdhi në jetë nga zonja Sara Begum. I ndjeri quhet Mirza Hanif Ahmedi dhe ndroi jetë më 17 shkurt në orën 9:30 pasdite në Institutin Tahir të kardiologjisë në moshën 82 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne jemi të Allahut dhe tek Allahu do të kthehemi. Ai ishte edhe daja im, दिया kishte lindur më 24 mars 1932. किया 1958 Si kundër dimeve të tjerë, Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu e kishte dedikuar edhe këtë në rrugt të Zotit. Andaj edhe të gjitha fazat e arsimit dhe edukatës së tij u realizuan në përputhje me këtë drejtim. से 1969 तक Ai ndoqi mësimet fetare në Medresa Ahmedia dhe në Jamiatul Mubashirin. Shkollën e mesme e kreu si një kandidat privat. साल की मेहनत Përfundoi studimet bachelor në vitin 1958. तहरीर Në vitin 1962 përfundoi studimet juridike në Kolegjin Juridik të Lahorit me kusht
që nuk do ta praktikonte këtë si profesion. तालीम फ़हम व कुरान Në 1962 shkoi jashtë Pakistanit për të shërbyer xhamatit dhe nga 1962 deri në vitin 1969 shërbeu si drejtor I një shkolle të mesme në Sierra Leone. Ishte një intelektual me intuit të thellë. Pas një studimi अब्दुल मसीह के नाम से dhe punimi intensiv rreth Kuranit që zgjati 20 vjet, në vitin 2004 botoi një libër voluminoz me titullin Mësimet e Mesihut të Premtuar selam rreth bot kuptimit të Kuranit, në të cilin përfshiheshin perlat e shkrimeve dhe shpjegimeve të Mesihut të Premtuar selam në gjuhën urdu, perse dhe arabe. 4 बच्चे थे Po kështu botoi edhe disa vepra të tjera rreth poezisë së Mesihut të Premtuar selam në gjuhën arabe, perse dhe urdu në një sure të titulluar Edabul Masih, pra në etika e Mesihut. Ai u martua në vitin 1959 me zonja Tahira Begum, vajzën e Sayyid Zainul Abidin Waliullah Shah Sahibin, I cili ishte daja kalifit të 4 rahimullah alayh. Kalën pas 4 fëmijë, djali I tij Mirza Suleiman Ahmed jeton në Amerikë, ndërsa 3 vajza të tjera jetojnë në Pakistan. सैरा लीओन में जितना अरसा रहे Gruaja të ndjerit rrëfen se gjatë kohës së tij करती हैं कि वो शहर में पहली मर्तबा किसी स्कूल në Sierra Leone u ndërtua departamenti shkencor në bosherin e këtij shteti. दौरे पर गए थे सैरा लीओन तो कहते हैं सैरा लीओन Gjatë kohës se ky blok ishte në ndërtim me sipër, ndjeri mbikëqurte punime nga afër यतीमों की परवरिश का भी me një përkushtim të veçantë. उनकी मदद करते रहते Kamar Suleiman Sahibi, I cili ishte për një vizitë në Sierra Leone, më shkroi se njerëzit akoma kujtojnë të ndjerin për shërbimet e tij इसकी औलाद जो अभी छोटी थी उनका बड़ा ख्याल të vetmuhuese. Ai kujdesi veçanërisht për mirëqenien e jetimëve dhe I ndihmonte në fshehtësi. रिश्ते को बड़ा Ai vlerësonte shumë edhe marrëdhëniet miqësore dhe u qëndronte besnik shokëve të tij. माउद Kur një prej shokëve të tij më të ngushtë ndroi jetë, ai mori përsipër për kujdesjen e fëmijëve të tij të mitur, përmbushi mirësinë e tij duke u përmbushur të gjitha nevojat dhe realizoi edhe dasmat e tyre. उसी की वजह है कि आपने Ndër fëmijët e kalifit të dytë radhiyallahu anhu, ai I zotronte më së miri gjuhën perse. Kishte studiuar të gjithë librat e Mesihut të Premtuar selam dhe libri I tij në lidhje me botkuptimin e Kuranit nuk mund të shkruhej pa pasur një bagazh të pasur njohurish nga veprat e Mesihut të Premtuar selam. इस्लाम की उन्होंने पढ़ी Bashortja e tij më kishte rrëfyer se ai kishte studiuar të gjitha veprat e tij, pra të Mesihut të Premtuar selam më shumë se 20 herë. 2-4 साल Kishte një dashuri të papërshkrueshme me qytetin e Kadianit, ndonse gjendja e tij shëndetësore ishte përkeqësuar gjatë 3-4 viteve të fundit. Ai deri para 2 vjetësh e vizitonte Kadianin rregullisht. कि इन्होंने किसी साहबी के किस्से Ai ushqehej me një bindje të pathyeshme në lutje. में देखा E bija e tij tregoi se और वो ख्याल करते ai I kishte rrëfyer asaj një herë ngjarjen e ndonjërit prej sahabëve të Mesihut të Premtuar selam, I cili kishte parë një vizion se shkallët e tij shpirtërore, pra të atij sahabiu, ngriheshin gjithnjë më shumë, ndërsa ai kujtonte se veprat e tij nuk ishin të tilla. अल्लाह करे कि इनकी Atëherë I thuhet se fëmijët fisnik që ai kishte lënë pas gjithnjë I luteshin Zotit për të. जमात के लिए Dhe prandaj shtoheshin edhe gradat e tij shpirtërore. और जिस तरह वो देखने Prandaj edhe ai pra I ndjeri I këshillonte fëmijët e tij që të luteshin për të. ये इनके बच्चे भी और बाकी अफराद Allah I prift fëmijët e tij në rrugën e mirësisë dhe fisnikërisë. Allah I plotësof lutjet e kalifit të dytë radhiyallahu anhu फरमाया था nëpërmjet tyre. Kalifi I dytë radhiyallahu anhu ishte lutur Zotit se pasardhësit e fëmijëve të tij, madje edhe pasardhësit e tyre të jenë amanet tek Allahu dhe shejtani kur mos I afronte dhe ata gjithnjë jepnin e përsi besimit përballë dunjas. अल्लाह ताला Allah I falt dhe I mëshiroft të ndjerin Mirza Hanif Ahmed Sahibin dhe ja lartësoft gradat shpirtërore. Zoti mundsoft fëmijët e tyre fëmijët e tij të përmbushin realisht lidhjen e gjakut me baban e tyre. Ai kishte një lidhje të veçantë me mua, që ekzistonte edhe para kalifatit, por vetëm se u shtua më shumë pas kalifatit. गहरा ताल्लुक Megjithatë, në këtë lidhje shfaqeshin vetëm përullësi, sinqeritet dhe besnikëri. Allahu lartësoft nivelet shpirtërore dhe u mundsoft edhe pasardhësve të tij që të mbeten të lidhur me kalifat. इंतहा इजहार Amin. अल्लाह ताला
दर्जात बुलंद फरमाता रहे और इनकी औलाद को भी खिलाफत से खास ताल्लुक रखने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر